Përshëndetje të ndëruar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Dje në Bruxelles është zhvilluar takimi i palës kosovare dhe asaj serbe me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Kosovën e ka përfaqësuar zëvendës kryeministri Besnik Bislimi. Ai tha se qëllimi i këtij takimi ka qenë diskutimi mbi marrëveshjet e arritura më herët. Sipas Bislimit, pala kosovare ka paraqitur vërejtjet e tyre. Derisa bënd të ditur se në kuadr të këtyre takimeve është diskutuar edhe për përgaditjet e takimit të nivelit të lartë Kurti Vučić. Takimi pritë të mbahet në muajnë korek, por ende nuk është saktuar data. Ndërkohë që i pyetur se cila do t'jenë temat e takimit të dytë Kurti Vučić, Bislimi tha se këto pritë të caktohen javën e ardhshme. Për marrëveshjen e arritur mes Kosovës dhe Serbisë me 4 shtator të vitit të kaluar në Washington është debatuar dje në Kuvendin e Kosovës. Ish kryeministri Abdullah Hoti, i cili edhe e kishte nënshkruar këtë marrëveshje, në fjalën e tij tha se kjo është një ndër marrëveshjet më të rëndësishme të Kosovës. Ndërsa kryeministri Albin Kurti deklaroi se ish kryeministri Hoti hapi dyert të shtëpisë së bardh për liderët serb. Ky debat kaloi me akuza e kundër akuza. Ndërkohë, Kuvendi i Kosovës ka dështuar të votoj raportin vjetor të radiotelevizionit të Kosovës për vitin 2020. Kjo për shkak se gjatë hedhjes në votim nuk pati kuorum. Ndërsa nuk është shqyrtuar as pika ku parashihej rekomandimi për shkarkimin e bordit të RTK-s, pasi seansa është shtyrë për sot në orën 10. Prokuroria Speciale e Republikës së Kosovës ka ngritur akt akuz pranë gjykatës themelore në Prishtinë kundër ish-ministrës së Integrimit Evropian Dhurata Hoxha. Në njoftimin e prokurorisë bëhet e ditur se ndaj Hoxhës dhe 4 personave të tjerë ka dyshime për vepra të ndryshme penale. E pandehura, Dhurata Hoxha akuzohet se në vazhdimsi ka kryer veprën penale keqpërdorimi i pozitës apo autoritetit zyrtar. Ndërkohë në një deklarat për media, Hoxha ka thënë të mos jetë njoftuar zyrtarisht për këtë akt akuz, derisa e ka cilësuar absurde ngritjen e akt akuzës. Nga 10 Korriku do të filloj regjistrimi i votuesve jashtë vendit për zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Kjo u bë e ditur në mbledhjen e KQZ-s, po ashtu me procedurë të re për verifikimin e aplikuesve për votim jashtë vendit, nuk do të telefonohen më të gjithë aplikuesit. Mirë po, si pas vendimit, KQZ-ja do të verifikoj 2% të aplikuesve të aprovuar me metodën e përzgjedhjes rastishme. Ministria e Shëndetësisë kanë njoftuar se tashmë mund të vaksinohen dhe të saktojnë termine përmes platformës e-Kosova edhe kategoritë e qytetarëve të moshës mbi 40 vjeç. Ministria gjithashtu bën të ditur se të gjitha ata qytetarë të cilët kanë aplikuar për marrje të vaksinës nga data 29 mars deri me 15 qershor dhe nuk janë kontaktuar, mund të ricaktojnë termimin për vaksinim në platformën e-Kosova përmes llogarive të krijuara më parë. Dërsa numri infektimeve në vend vazhdon të shënoj shkallë të ulët, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike njoftoi për 9 raste të reja me virusin COVID-19 në Kosovë. Sipas raportit 24 orësh është shënuar një i vdekur, ndërsa janë shëruar edhe 8 pacientë të tjerë. Aktualisht në Kosovë janë edhe 152 raste aktive me virus. Gazetarët e radiotelevizionit publik të Kosovës, Valjeta Kosumi dhe Visar Krasnishi kanë fituar vendin e parë për ciklin e dokumentarve për mjedisin të tituluar Shtëpia Jon, në garën për storjen më të mirë për eficiencë të energjisë, mjedis dhe ndryshime klimatike. Vendin e dytë ka fituar Besnik Boletini nga organizata Qohu, ndërsa të tretin gazetarja e Kohës, Sanije Jusufi. Ndarja e çmimeve nga Birni është përkrahur nga Bashkimi Evropian në kuadër të projektit për europeanizimin e agjendës mjedisore në Kosovë. Edhe një lajm tjetër, mbrëm në rrugën nacionale Mitrovic-Prishtinë në segmentin e Vushtrisë ka ndodhur një aksident trafiku ku janë përfshirë dy vetura.
Policia e Kosovës ka bërë të ditur për radio-televizionin publik të Kosovës nga ky aksident janë lënduar 4 persona dhe të njëjtit kanë kërkuar tretman mjekësor. Të ndëruar shikues, kaq kishim për këtë edicion informativ, shihemi në orën 11 në edicionin e radhës të lajmeve. Miru pafshim.